Mi mbrëma shqiptar dashur, mirë se më erdhën në këtë të hënë në datën 18 prill. Wow, ne kemi kapur 2 vjet e gjysmë gati emision i pavarur. Emision i hurit dhe i litarit, do ta quaj unë në një farë mënyre, emision të cilin unë e bëj këtu në zyrën e kryeministit të Republikës së Shqipërisë, Edi Rama, me këtë të konstonizuar me doçkat e Edi Ramës. Dhe natyrisht nga ana tjetër e regjis është partneri i këtij emisioni që quhet Kristiana Gjanari. Mi mbrova Kristi, mirë se më erdhe këtë emision, se pa ty nuk bëhet. Më mirë me ty e fukara Kristi se sa pa ty e i pasur. Është një këngë patriotike shqiptare. Ka dhe një këngë tjetër. Zonave të mesme të Shqipërisë. Ka dhe një këngë tjetër që më ka thënë një miku im, ajde popull, pip, ajde. Vjen me këndojmë, s'kam që dua pasurinë. Këndohesh dikur. Nëse. E ne do të urojmë në këtë ditë bekuar me duke ngritur një dollime ujin lajfiza. Popullit shqiptar, të gjithë popullit, pa dallim feje, krainë dhe ideje, gëzuar Pashkët, gëzuar dhe Krishtit, Pashkët. Gëzuar. Sepse është një djalë që vetëm në kishë e feston, por ta dim që Pashk nuk kanë vetëm katolikët, kur janë Pashkët katolike. Kanë dhe ortodoksit dhe muslimanët. Do thoni ju pse? Unë do të nxjerr kronikën marr nga Top Channel. Krishtit të lutem zë figurë. Besimtarët katolik festuan këtë të diel Pashkët, festën më të rëndësishme të kalendarit të krishterimit, ringjalljen e Krishtit. Gëzuar Pashkët, për shumë vjetë më mirë inshallah. Inshallah më mirë vitin tjetër. Inshallah. Pra, miq dëror. Inshallah, që është një dua musliman. Inshallah. E thon katolikët në kish pa dallim feje, krainë dhe ideje. Kështu që gëzuar dhe inshallah Pashkët më mirë edhe ortodokset, inshallah, dhe Zoti na bekoft, na ndihmoft, edhe natyrisht nga që i përzihem të gjitha ky vend ka rezistencë, ka konsistencë dhe ka atë vitalitet i cili e shfaqet dhe në politikë dhe në gjithçka tjetër. Jemi në një val, unë jam shumë entuziazm në këtë periudhë dhe jam kështu i ekzaltuar, euforik për shkak se po na vjen zgjedhja e Presidentit të Republikës. Presidenti i Republikës, miq nderuar, që është një moment shumë i rëndësishëm për historinë e popullit shqiptar, është një person që nuk bën asnjë punë, dhe siç duket për këtë arsye, një pjesë e madhe e shoqërisë civile dhe e ne intelektualëve të pavarur, kemi filluar të mendojmë që të pse të mos na afrohet ne kjo mundësi si shoqëri civile. Ose si shoqëri, xhanëm, le mos jemi edhe civil. Le mos jemi edhe shoqëri, po jemi, more, jemi mendimtar të lirë. Nuk kemi bërë asnjë gjë të keqe për këtë vend. Pse mos bëjmë ne president? Dhe ka filluar dhe jemi në këtë val të madhe, si dihet, mase na bie telebingo. E kuptoni se gjë madhështore është bësh presidenti i Republikës së Shqipërisë. 5 vjet rikot. Udhëtimi i shtetit ngrënë të pira, takon personalitetet të huaja, as përzihesh për probleme, as të çan kokën njëri posdeshet, po si e gritz vet. Mas 5 vjetësh ke edhe 5 vjet të tjera. Dhe mas 5 vjetëve, do të 5 vjet të tjera që quhet periudha pas presidentit që ke gjithë mirat e tjera. Po, u mua edhe pasaj dhe nga 2 vjet më duhen punë që mund të fustute Ismeti si, ashtu, që quhet, sigurimi shoqërore, dalë pension. Po, ku ka më bukur, inshallah, më zgjedhin mua. E, me që janë këto tratativat, Kristiano të lutem, urdo, presidenti i ri, PS, nisë nesër konsultimet, për jashton Berishën, natyrisht. Flasim me Ali Bejajn, ftojnë qytetarët të japin propozime, pra ftojnë edhe ju, vendit duhet një emër nga radhët e opozitës aktuale. Ore, dhe ne opozit jemi, le ta themi. Dhe me që ftojnë qytetarët, na thoni, ndo një emër si puna, që jemi opozitar. Nuk jemi me Berishën, a si duham këta non gratat fare, do më, mi që PD-ja është këshu si lëmsh, na zgjidhin ne. Na zgjidhin ne, sepse po mendoja që parë dhe natyrisht një pjesë e shqiptarëve morën shumë seriozisht. Një pjesë. Sepse ka njerëz plot që Kristiano mund ta themi këtë orë fjalën koqe? E themi, ha? Okej. Po thot Kristiano. Po ka një pjesë që janë koqe me lë të madhe. Që besonin se vërtet ajo që kisha shkruar unë, po le ta themi, them unë. Mole mi që është kjo mundësia e presidentit. Kërkoj first lady. Tjetë një zonjë e cilat mos ketë dorë. Tjetë goj kyqur dhe që bëjmë në dark, të mos i tojnë në mëgjesë na marrin qavë gazetat. Dë thonë ju pse. Po kur bëk që sharaki dhe bëk komedi kjo punë më shok?
Po pse mos vazhdojmë komedi, sepse ka një pjesë nga këta që quhen shoqëria civile dhe intelektual shqiptar të pavarur, të cilët janë arepsur dhe thonë mos zgjidhni mua, mos zgjidhni mua se kam një platformë të mirë për Shqipërinë. Dhe në kuadrin të kësaj gallatës hyfyrës të madhe që jam duke thënë unë duke ofruar, urdhoc më ofron Avni Delvina. Urdhëroni. Urdhëroni my first lady, inshallah nuk e shohin disa persona të cilët vërtet kanë dorë nëse do ta shikoni këtë gjë, por në këtë orë të vonë kam përshtypjen që pjesë e tyre flen, një pjesë e tyre flen. Dhe ja, ndërkohë dëgohet bie zila telefon dhe pan, dikush e pa. Nuk është shpirt, nuk është ashtu siç duket, është montazh, është Avni Delvina me një first lady të sajuar që është Angelina Jolie. Nuk do të qenë mirë që Shqipëria të kishte vërtet një first lady të tillë ose një presidente të tillë me një first gentleman like me. E se mund të bëjnë dhe tjetër, nëse një zonjë beqare ofrohet nga shoqëria civile me integritet dhe bëhet presidente, unë ofrohem të jem vërtet zotëria i parë. Ditë gatuaj, ditë bëj punë të shtëpisë, di edhe ndonjë Qa do Kristiano, pse ma ndronë planin? Pse me iqe Angelina Jolie? Iqe, s'ka problem. Më shpëtove jetën, më shpëtove nese. E ne që jemi tek presidenti, propozimi im cili do t'ishte, unë kam një propozim, mbase do të duket pak ekcentrik, po mendoj që për Shqipërinë, me që nafton Partia Socialiste, që ne të japim propozimet tona për presidentin e Republikës, çfarë propozoj unë për presidentin e Republikës Shqipërisë? Ape. Speciale. Jeta shumë ngjyrshe e romëve në Shqipëri. Çifti të moshuarve tregojnë traditat e tyre. Si jemi të pasur, por florinë smungojnë kur martohemi. Dhe unë do të propozoja një president rom. Pse do thoni ju? Sepse kemi të njëjtin mentalitet. Atyre nuk i intereson as e shkuara, as e ardhmja. I intereson të anë, të pinë, të bëjnë qef sot për sot. As kanë kulte, as idhuj. Shijojnë jetën sot për sot. Një pjesë e tyre janë kurbeçin, lëvizin nga një vënd të tjetër, si që jemi dhe ne, tre qeregu i Shqipërisë, nga vitet 90, e këtej është jashtë. Pra të vendosim një president që të pak të tjetë njëri i qefit mërë, tjetë njëri i hares i arktimit, dhe një jetë me shumë gjyra, natyrisht nga kujton edhe Ylberin, i cili është edhe simboli i kësa epoke globaliste, dhe ne unë mendoj që nashkon një president të Romë. Themun me mendjen tim, tash ju propozoj një vetë nga shoqëria civile. Po një gotraki me presidentin e pi me qef. Po një feste bën me presidentin e Republikës dhe unitetin kombëtar e ke, sepse tash kemi të njëjtin absolutisht mentalitet. Do thoni, po thuhet që dohet nga opozita, ndërkohë që Partia Socialiste thot jo nga opozita presidentit të Republikës, pa rëndësi ka, por opozita, kthehemi tek opozita. Kthehemi tek opozita tek një moment i se mua kur kujtohet opozita, më kujtohet ajo që Berisha i thoshte Lulzim Bashës, Lul brava. Më kujtohet edhe tjetra, bravo çuna që thoshte Sajmir Tahiri policëve. E përshëndesim Sajmir Tahirin, sepse këto çaste na sheh. Basha ponderon bravat, vendos dyert të blinduar në PD. Komisioni i rithemelimit nuk e ndalon dot vullnetin e demokratëve. Le të qëndrojmë pak një sekond këtu tek kjo gjë. Në qofse ti pam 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 në shpinë tënde dëgjohet një çekiç. Ti mund të ish duke thyer dhe arra, po komshiu ka të drejtë të thrasë Ron Velin Lalin bashkë me policin bashkiake dhe të vinë dhe të bëjnë ut aty ku je, pse ti nuk ke marrë leje për të bërë punimet e tua në shpinë tënde. Ndërkohë që Partia Demokratike është një institucion, natyrisht është publik si godin, po ndoron brava dhe vendos dyert blinduar. Vendosja dyert blinduar bëhet me leje nga institucionet përkatës. Ka Lulzim Basha një leje me firmën e Erion Veliajt për të vendosur dyer, të blinduar së pa blinduara? Kjo është një pyetje $1 milion. Në qovë se nuk ka shkelur ligjin dhe ai që ka vendosur, gazbardhin në këtë rast. Apo jo, mirë, u vendosën dyer të blinduar, Kristiano. Ape, se nuk e shoh. Ape, se nuk, ashtu. Foto, video, vion puna për heqen e blindave në PD. Si e fortifikoi Basha Selin, blu me dyert e kamerë sigurie, etj. Etj. Pra, një punë ishte që u vunë. Tjetër ishte që u hoqën. Njerë u bë ndërtim pa leje, pastaj prishje pa leje. Në të dy rastet, asnjë i tënuar në Selin Blu. Do thoni, po çketi pse merresh? Në fakt, këtë pyetje ma ka bërë një miku im, një avokat që është ndër më të mirët në Shqipëri, por më thonë më i miri, quhet Erald Aga. Ore kur vendoset një derë dhe shqyhet një derë, bëhet një procedim penal,
Jo, i them unë. Po mirë, më thot e Real Aga, dhe shive çfarë më nis. Urdo. Për 4 dritare pa leje, po e kin lagu dënohet 3 vite burg. Urdo. 4 dritare vuri i shkreti. Një ushtri e madhe shkoj për të hequr dyert dhe nuk ishte dot dyert që kishte vonë bazën dhe pasaj me zi hoqë me matrapik. Urdo, si shkë punë? A është ligji i barabart për gjithë, apo s'është ligji i barabart për gjithë? Ti po thua, o Armir, do thoni ju, që neve të varim opozitën, të gjojmë njërë? Jo, po pysim si zbatohet ligji. Pfu, sepse ligji, miqtë nderuar, ligji, ma nxirë pak të lutem, ligjin, atëhere, Berisha u shpallë në ngrata nga DAS, Departamenti Amerikan i Shtetit, Rama, s'ka më monumentet të parëzushme, sepse, për Edi Rama në miqtë nderuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ashtu si për gjithë ne, është ylli polar. Po e tha Amerika e ka thënë Perëndia e Madhe dhe pik, nuk ka au iu. Jo, e ka thënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për Edi Ramën është ligj. Kur intereson Edi Ramës. Do thonë ju, pse e thua kështu? Do e them kështu, sepse në këtë rast Edi Rama dhe pastaj ka thënë gjithë shqiptarëve Salim Berisha, Shtetet e Bashkuara të Amerikës anë këtej. Okej. Okay. I njëjti DAS, Departamenti Amerikan i Shtetit Cristiano, Rama talet me raportin e DAS për korupcionin në Shqipëri. Pas ka plasur Peshku, është raport copy paste. Copy paste, do më thënë copy paste, është ai që në kompjuter tip tak, bën copy, pas e prf, bën paste, merë nga një radhë këtë tjetra. Do më thënë, Amerika shumë serioze, shumë skrupuloze, kur godet Salim Berishën. Por Amerika, e njëtë Amerika, njëtë DAS, është një vënd krejtësisht karagjozi, për kopi 5 një raport, ku shajtë Edi Rama. Jo vetëm një rast. Rama talet me Shëpan në pranit e jurikim me aluzion e cilësoj sekretare të PPSH. PPSH, për gjithat e që nuk e din, është partia e punës Shqipërisë. A, do me thënë, DAS, kur Saliu është në ngrata, ka shumë të drejtë, është Perëndi. Por, kur bën raport që i quan zgjedhje të vjedhura, që i quan parregullsi, është raport copy-paste i viteve të kaluara, kur nuk na pëlqen jurikim Perëndesha, guvernatorja e Shqipërisë, që është thjesht një sekretare e PPSH-s. Pra, mos e merrni Amerikën seriozisht, na thotë i nderuari Edi Rama. Po do thoni ju, po mirë më i dashë, po kujt i besojmë. Unë do them, ka një opozitë Shqipëria. Një opozitë vërtet. Se Saliu luli në luftë me njëri tjetrin. Ky me atë, jo vla, ja kush është opozita vërtet. Erion Braçe, kundër qeverisë për kandidaturën Denar Bidbës. Nuk ka lidhje me këtë fushë. Kam rezerva për integritetin e ti. Erion Braçe, ishë zëvëndës kryeministri Edi Ramës. Ja, ashtu, si shtot Bonaparti, esencat e forta ruen shishet vokla, ja, a i Erioni kaq, tifozi partizanit, është socialist, nuk është rilindas. Kundër, do thonë ju, e po zuri qeni një lepur nuk bëhet zagar, jo mor, nuk ka thënë njerë, kundër, ec. Erion Braçe, kundër qeveris Ramës, babzi e madhe, kaq. Kundër qeveris, ka opozit për të madhe se kaq. Ky djal, tash unë nuk them të marri për dënë, nuk them të marri për dënë, po ky është opozita, Erion Braçe kundër qeverisë Edi Ramës. 2. Po me 3 hera bëhesh? Bëhesh. Erion Braçe plas në PS. Kundër Ramës, nesër do publikoj emrat e oligarkëve. Tani, nesër nuk ka ardhur akoma, u bën ditë, por i publikonore. Do thoni u 3. Kaq. Jo më jo, vazhdojmë, doni më. Urdo. Erion Braçe kundër paketës fiskale. Goditë bujësia dhe fermerët. Po unë mendoj në këtë rrëmuj që është Erion Braçe, o të bëhet kryetari opozitës ose president. Të paktën kemi një, po na del nga shpirti propozimi, që tjetë edhe i opozitës, edhe Parti Socialiste, edhe një figur e shoqërisë civile. Të mos më mërziten plot intelektual të mençur, po që nuk i ka hak ky vend, të cilët janë vetë propozuar, vetë ofruar për të bërë president të Shqipërisë, po letë, jo në këtë lumnaj, jo në këtë, se do veni dëm, do i shkojnë dëm studimet, publikimet, fjala e artë që thoni në për media, edhe në për konferenca, edhe në për protesta, më mirë vazhdoni, letë shkojnë këta, letë shkojnë.
Unë po pi një pik të vogël ujë për të vazhduar pastaj probleme shumë të thjeshta, por natyrisht jetës përditshme shqiptare. Jemi në Zjarr TV, jam me Cristiano Xhanari, cili sot është në ditë paqe dhe qetësie.